Ekstremistët e shtetit islamik kanë ekzekutuar 4 persona në Sirte në Libinë Qendrore. Ata kanë publikuar një video ku shihet i gjithë ekzekutimi. Besohet se njëri për të ekzekutuarve është një person që i përket grupit Agimi Libian, të cilët vazhdimisht kanë luftuar shtetin islamik. Aktualisht ende nuk është kuptuar identiteti i 4 viktimave, edhe disa vendas kanë konfirmuar se ISIS vrau 4 persona në Sirte. Sipas tyre të gjithë ishin të veshur me veshje portokalli. Ekstremistët e ISIS kanë kontrollin e plot mbi qytetin e Sirtes, kjo fale dhe dy grupeve rivale qeveritare që luftojnë që nga largimi Muammar Gaddafit, ndërsa ekstremistët shfrytëzuan një vakum sigurie për të marrë këtë qytet kohë më parë.